Opinioni publik gjerman është tronditur pas lajmit të publikuar nga revista Focus se presidenti i klubit të Bayern të Mynihut pohetohet nga prokuroria pasi dyshohet të ketë përfituar nga mospagesa e taksave dhe fsheja e të ardhurave. Sipas versionit online të revistës, Uli Hoeneß, një nga prodhuesit më të mëdhenj të sallameve në Gjermani, është vetë denoncuar në prokurori në lidhje me një llogari bankare në Zvicër. Ndërsa burimet gazetës bavareze Abend Zeitung flasin ndërkohë për një përfitim pasuror në vlera marramëndëse për Uli Hoeneßin, që ndërkohë, sipas saj, ka paguar paraprakisht edhe një shifër rreth 6 milion euro në momentin kur ka bërë vetë denoncimin. Sipas ekspertëve ligjor dhe atyre të taksave në Gjermani, eksperjenca e vetë denoncimit bëhet për të shpëtuar një dënim me burg dhe kalimi të rastit vetëm me gjop, duke paguar natyrisht detyrimet ndaj sistemit fiskal. Hoeneß, një prej njerëzve më të polemizuar në Gjermani për tezat e tij ekonomiko-financiare, dhe një njeri shumë pranë politikës gjermane në nivel lokal dhe qendror, mësohet se ka dashur ta mbyllë çështjen e llogarive të tij në Zvicër me anë të marrëveshjes gjermano-zvicerane që pritet të realizojë në muajin dhjetor të vitit që shkoi. Ajo parashikonte që personat me llogari të fshehta në Zvicër të legalizonin pasuritë e tyre, duke mbetur anonim dhe duke paguar gjysmën e detyrimeve financiare ndaj shtetit. Por marrëveshja dështoi të miratohet në Bundestag dhe menjëherë në janar të këtij viti, Hoeneß realizon vetë denoncimin. Sipas burimeve mediatike bëhet fjalë për një pasuri në kufitë miliarda eurove dhe shmangjes një detyrimi financiar në vlerë 3 shifrore miliona eurosh. Nuk besohet që ngjarjet ketë pasoja financiare te klubi i Bayernit, pasi detyra e Hoeneßit në klub, pra posti i presidentit, nuk ka lidhje me biznesin e tij privat. Bayerni vetëm pak ditë më parë u rendit nga ana financiare për herë të parë ndër 5 ekipet më të pasura në botë dhe përballet në gjysmëfinalen e Champions League-s me Barcelonën.